بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Falënderimi dhe lavdërimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. E përshëndesim Zotëriun e krijesave Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bekimet dhe lavdërimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E më pastaj të nderuar vëllezër, e falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu që na ka takuar së bashku në këtë vend. Njëkohësisht shfrytëzojmë rastin të lutim atë subhanahu wa taala që të na bashkojë të gjithëve në xhenetul firdausil ala. Sot jemi të buar këtu për ta kuptuar edhe një çështje shumë fundamentale, shumë të rëndësishme, se prej mirësive të Allahut xhalla xhelalu është se ka lënë hapësirë të shumë dhe të ndryshme për ta adhuruar Zotin xhalla xhelalu. Pra, Allahu xhalla xhelalu ka bërë lloje të ndryshme të adhurimeve, të ibadeteve që të afrohemi tek Ai. Disa prej këtyre adhurimeve, ibadeteve i kanë ndërlidh me çështje të kohës. Sikur që është koha apo me sezone, sikur që është sezoni i Haxhit apo i Ramazanit, disa të tjera i kanë ndërlidh me vende, sikur që është çështja e Çavës, disa të tjera i kanë ndërlidh me hapësirë ditore, sikur që është namazi i ditës. E disa të tjera i ka lënë, do thot, të lira që njerëzit besimtarët ta lutin Zotin xhella xhelaluhu në çdo kohë dhe në çdo vend. Sikur që është çështja afrimit tek Zoti xhella xhelaluhu përmes lëmoshës, sadakës, nuk ka ndonjë kufi ose hapësirë ditore ose kohore ose vendore, e njëkohësisht këtu futet edhe lutja apo duaja. Në anën tjetër, njerëzit janë më së të nevojshëm që vazhdimisht kudo dhe kurdo që jetojnë të shprehin kërkesat dhe ankesat e tyre, pra të drejtohen dikujt për kërkesat dhe ankesat e tyre. Edhe pse, në mungesë të kësaj, ata të cilët ende nuk e kanë kuptuar motivin e jetës dhe qëllimin, i drejtohen apo i shprehin kërkesat dhe ankesat e tyre, por jo në adresë të qëlluar. Prandaj dhe Allahu xhalla xhelaluhu, për shkak të nevojës së madhe që njerëzit kanë të drejtohen atij me kërkesat dhe ankesat që i kanë ata, Allahu xhalla xhelaluhu kështu e përshkruan gjendjen e njerëzve. Ja ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. O ju njerëz, ju jeni të varfër për Allahun. Do thotë ju jeni të nevojshëm për Allahun. Wallahu huwal ghaniyul hamid, ndërsa vetëm Allahu është ai i cili është i pasur dhe nuk ka nevojë për askën, edhe ai është i falëndëruar. Pra, në bazë të këtij citati kuranor, Allahu xhalla xhelaluhu na tregon se kështu është gjendja e njerëzve që jetojnë, pa marrë parasysh ku dhe kur do që jetojnë. Kanë nevojë për Zotin e tyre. Kanë nevojë që lutjet e tyre t'ia shprehin dikujt. Andaj, kjo është tema sot që me ndihmën e Zotit xhalla xhelaluhu do të mundohemi të fokusohemi në disa pika esenciale. Arti i lutjes dhe mjeshtria në lutje. Kjo është biseda jonë që do të mundohemi të fokusohemi për disa minuta sa kemi në dispozicion. Por ta kuptuar se me të vërtet kemi të bëjmë me një ibadet shumë madhor, me një ibadet shumë të rëndësishëm, me një ibadet që Islami, Allahu xhalla xhelaluhu, shumë e ka çmuar. Por për arsyeën se nuk është ndërlidhur me kohë, edhe nuk don mund të shumt, edhe nuk don investim, shumë prej njerëzve kanë injoruar dhe kanë anashkaluar. Se kështu është natyra e njerëzve. Kur njerëzve në mënyrë të përgjithshme u bën sistem, u bën program, një pjesë e madhe i përgjigjen programit. Një pjesë tjetër rebelohet e një pjesë tjetër kohë pas kohë i përshtatet asaj. Çështja e lutjes është një çështje e lirë, por shumë e çmueshme te Allahu xhalla xhelaluhu. Prandaj na jemi më së të nevojshëm të qasemi disa pikave, jo krejt ta elaborojmë temën sepse shumë e gjanë, është një kapitull i tërë. Mirë po t'i prekim disa pika që janë shumë të rëndësishme për jetën tonë të përditshme. Andaj, shumë është më rëndësishme që ta kuptojmë se çfarë duam të themi me duan, me lutjen,
Çfarë arti është ky? Çfarë mjeshtrie duhet që na ta e përfitojmë edhe njëkohësisht të korrim suksese. Gjithsesi se kemi ndëgjuar që kur të flasim mbi duan ose lutjen kemi të bëjmë me një adhurim, me një nënshtrim modest që ja bëjmë Zotit Xhelle Xhelaluhu, të paraqitur të nënçmuar pranë Tij, të paraqitur shumë fukara, shumë të varfër pranë Tij subhanahu wa taala, me qëllim që t'i thithni të mirat e Tija. Se kështu është natyra e lutjes së mirëfill. Prandaj dhe me kalimin e kohës do t'i mësojmë disa çështje se shumë ka njerëz që i luten, i ngrisin durt, edhe i lutin Zotin Xhelle Xhelaluhu. Vazhdimisht, por ja që ende kanë ngel që kohë të gjatë pa përgjigje. Shumë të tjerë me sinqeritet të madh, por edhe ata presin përgjigje. Por ka prej tyre që ju ka përgjigje Allahu Xhelle Xhelaluhu. Andaj, me ndëgjimin e këtyre, gjithsesi se besimtarit i shtohet besimi. Gjithsesi sa njihet më i fortë dhe më i mirë, sepse e din që e ka Zotin e tij që i nënshtrohet vazhdimisht. Besimtari duhet të njoftohet me Zotin e tij kur ai është në qetësi, kur është në rahati para kohrave të vështira. Pra të nderuar vëllezër, para se t'i qasemi, t'i mësojmë disa çështje praktike për ta mësuar këtë art, gjithsesi duhet ta dim këtë se ku kemi të bëjmë të çështja e lutjes, ne e lutim Allahun Xhelle Xhelaluhu vazhdimisht kur jemi në qetësi, vazhdimisht kur jemi të lirë, vazhdimisht kur jemi në rahati, sepse kjo prodhon dhe rezulton me përgjigje në momentet e vështira. Kështu na ka mësuar Islami. Prandaj dhe dietarët islam kur flasin në këtë kënd vështrim, flasin se kështu kanë qenë edhe këshillat e pejgamberit alayhis salam. E dini se rastin kur i ka drejtuar pejgamberi alayhis salam Ibn Abbasit, një voglush, një djalë i ri, përveç këshillave tjera ja ka thonë këtë: "Ta'arraf ila Allahi fi ar-raha ya'rifka fi shidda." Nifet i Zotin ton kur je i lirë, kur je i qetë, kur je pa brenga, kur je pa probleme. Të njeh ty Allah në momentet në krediket më të vështira. Po këtë arsye dhe nga ky rast, nga këto momente njerëzit ndahen në 3 kategori sa përket lutjeve. Kategoria e parë e tyre është ka prej njerëzve që i luten dikujt tjetër pas Allahut. Edhe janë shumë të sinqert në lutjet e tyre, po ja që lutjet e tyre janë të padobishme, nuk gjejnë përgjigjet e Zotit Xhelle Xhelaluhu. Për atë arsye, kjo është drejtësia e Allahut Xhelle Xhelaluhu që na ka mësuar se ka edhe të tillë që janë sinqert në lutjet e tyre, por e kanë gabu adresën kujt me ju drejtu. Allahu Xhelle Xhelaluhu kështu përshkruan Kur'an. Do të çështën e idhujtarëve. Thot: "Fa idha rakibu fil fulki", kur ata hipin në anije, kur lundrojnë. "Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din." E lusin Allah me një sinqeritet shumë të madh, se vetëm atij takon lutja. "Falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun." E kur Allahu Xhelle Xhelaluhu ja mundson me të kalu krizën, lundrojnë, kalojnë krizën e dallgat, e vështërsitë, e lundrimit mbi ujë, kur dalin mbi sipërfaqet e tokës, i vazhdojnë mëkatet e tyre apo idhujtarinë e tyre. Nxjerrim nga ky citat koranor në temën tonë se paska të tillë që janë idhujtarë, por të sinqert në lutjet e tyre, por lutjet e tyre janë të paparanueshme te Allahu, për faktin se gjunahet e tyre para prake që i kanë bën, edhe gjunahet që i bën pas lutjeve, ja pamundsojnë që lutja e tyre gjej përgjigje te Zoti Xhelle Xhelaluhu. Nga ky rast, shumë prej dietarëve islam nxjerrin në një specifik se këtu bien një pjesë e madhe edhe muslimanëve, që e lusin Allahun Xhelle Xhelaluhu vetëm në momentet e vështirës, vetëm në momentet e krizës. Kur ndjen krizë, atëherë e lusin Allahun Xhelle Xhelaluhu. Për atë arsye, këtu i qasemi çështje se për çfarë arsye këta nuk gjejnë përgjigje. Edhe vazhdimisht ankohen, na e lusmi Allahun, edhe na i ngresim durt, edhe na kërkojmë prej Allahut, por ja që janë momentet e duhura. Pra e lusin Allahun azza wa jall kur janë, do thot, mbi qiell, faktikisht tu fluturu me aeroplan, ose kur janë mbi det, apo konkretisht kur shohin kriza gjatë jetës së tyre. Kjo është në rregull që para i lutet Allahu Xhelle Xhelaluhu. Mirë, por nuk i ka parapri lutja që tani të përgjigjet Allahu Azza wa Jalla në këto momente. Prandaj pra, një prej kriterëve, prej mirësive, prej rregullave që mësojmë, që nxjerrim nga shkolla apo nga kategoria e parë njerëzve është ta lutim Allahun Azza wa Jalla kur na jemi të lirë, kur na jemi të shënosh, kur na skemi të lashë, skemi probleme,
atëherë Allah azza wa jall në momentet e vështira nxjerr prej krizës. Andaj edhe kështu edhe na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që e transmeton në Buhari thot pejgamberi sa tekstualisht: "Men sarrahu an yastajib Allahu lahu fi ash-shada'id." Kush dëshiron që Allahu t'i përgjigjet atij në vështirësinë, momentet e vështira, ul karab falyukthir ad-du'a fi ar-raha. Le të shtoj lutjet e tija kur ai është i qetë, kur ai është pa probleme. Shkalla e dytë ose kategoria e dytë e njerëzve janë një popull të cilit faktikisht Allahu xhelle xhelalu i ka dhënë të mira të shumta, pasuri të mëdha. Po ja që mjerisht këta janë përbuzës të mirave të Zotit xhelle xhelalu. Jo vetëm që janë përbuzës, por jo falëndërues edhe me ndjenjë mëdha. Kjo është shkalla e dytë e njerëzve. Pra, ka të tillë që gjatë jetës Allahu xhelle xhelalu ju ka çuar të mira të shumta. Para se m'ia çuar Allah ato të mira, ndodhet që ata e kanë lutur Allahun. Ndodhet që edhe i janë lutur Allahut azza wa jall. Mbasi që Allah azza wa jall i është përgjigj pjesësisht ose tërësisht lutjeve të tyre, mbasi që Allah azza wa jall ka plotësuar dëshirat edhe kërkesat e tyre, ata janë bë përbuzës. I kanë nënçmuar të mirat Allahut azza wa jall edhe mendje mëdhej. Të tillëve Allah azza wa jall u mbyll pastaj dyert që t'u pranoj lutjet e tyre. Kështu thot Allahu xhelle xhelalu në Kur'an: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Zoti yt po thot. Ky mesazh i drejtohet Muhamedit alayhis salam, e që hyn besimtarët deri në ditën e gjykimit. Po thot Zoti yt: "Lutni mua, unë do t'ju përgjigjem juve." Pastaj vazhdon Allahu azza wa jalla thot: "Innal ladhina yastakbiruna an ibadati." Sa i përket atyre që mendje mëdhej ndaj mirësive të mia, ndaj adhurimeve të mia, çka ka për ta, se yadkhuluna jahannama dakhirin. Ata do të jenë në xhehenem, por me një statut veçantë, do të jenë të nënçmuar, sepse i kanë përbuz, i kanë nënçmuar të mirat Allahut azza wa jall, e Allahu azza wa jall prej drejtësisë të tij është ta shpërblej atë me çka e meriton, siç dhe është edhe rregulli: el jazau min jinsil amal. Jazaja, shpërblimi është prej të njëjtit lloj sikurse edhe vepra. Pra, edhe kjo është një kategori. Kategoria e tretë janë besimtarë që e kanë njoft Allahun, e falenderojnë Allahun, i përulen Allahut dhe e dinë se të gjitha të mirat dhe s'ka mundësi të jetojmë të kënaqur në këtë botë dhe të lumtur në ahiret pas prej të mirave të Allahut azza wa jall. Kjo është kategoria e tretë e njerëzve. Këta janë ata që Allah azza wa jall për ta ka thonë Kur'an kështu: "Innahum kanu yusari'una fil khairat." Të tillët janë që vazhdimisht kanë ngaru në vepra të mira. Kategoria e tretë e atyre që i lutën Allahut, i nënshtrohen Allahut, i dorëzohen Allahut, i ngrehin durt për të kërku kërkesë ose për t'u anku Allahut azza wa jall. Çka ka për ta? Allah azza wa jall kur i përshkruan robët e tij të mirë, kështu i përshkruan. Ka prej tyre që vazhdimisht garojnë për të mira. Yed'unana raghaban wa rahaba. Na lutën neve, kërkojnë prej neve, i ka përmend Allah azza wa jall dy cilësi. Duke qenë, do thot, gjatë lutjes së tyre, duke shpresu në përgjigje të lutjes edhe në të mirat e Zotit xhelle xhelaluhu, edhe nikosisht duke u lut kanë frikë Allahun xhelle xhelaluhu. Wa kanu lana khashi'in, dhe nikosisht vazhdimisht edhe pse adhurojnë, edhe pse i ngrehin durt, edhe pse ata vazhdimisht janë të parët ku garojnë vepra të mira, prap kanë frikë Allahun xhelle xhelaluhu. Prandaj pyetja mbetet për neve. Na cilit grup i takojmë? A jem prej grupit parë, a jem prej grupit dytë, apo jem prej grupit tretë? E lusmi Allahun xhelle xhelaluhu që t'jem prej grupit të tretë, që vazhdimisht ta falenderojmë Allahun xhelle xhelaluhu, që t'i lutemi atij, edhe të vazhdojmë t'i lutemi edhe me tutje. Edhe nëse ende nuk kemi gjetë përgjigje, prap t'i lutemi se ka fenomene siç do ta mësojmë se Allahu xhelle xhelaluhu ka prej lutjeve që i shtyn për disa fenomene që do t'i mësojmë të ardhmen. Sa përket llojeve të lutjeve, dietarët islam thonë se lutjet në mënyrë të përgjithshme ndahen në dysh. Lutje ose dua me qëllim të kërkimit të shpërblimit, që këtu hyn të gjitha veprat e mira që i bën besimtari. Të nis prej shahadetit. Shahadetin vetë është lutje. Namazin vetë është lutje. Agjërimin vetë është lutje. Haxhi, edhe sadaka, zakati, do thotë veprat e mira hyn lutje. Pra edhe kjo është një lloj lutjes. Dhe lloji i dytë i lutjes është lutje apo kërkesë, çështje që ja parashtron krijesa krijuesit.
e se ai përgjigjet Allahu çdo kërkese të robëve të tij, do ta mësojmë me vonë. Tani, përderisa kjo temë është shumë e rëndësishme, çështja e lutjes, e duas të nderuar vëllezër, është një ibadet i veçantë të Zotit xhelel xhelalu. E don Allahu subhanahu wa taala. Ka fol shumë Kur'an, edhe shumë e ka përkrah dhe ka nxit te pejgamberi alayhis salam, gjithsesi do t'i përmendim disa shkëndiza të dobive të lutjes. Çfarë thot Zoti xhelel xhelalu lidhur me këtë? Edhe pse shumë të janë argumentet, por ne kalim të po i përmendim disa prej tyre. Thot Allahu azza wa jall, sikur që ishte citati koranor paraprak, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dhe po thot Allahu xhelel xhelaluhu, o Muhammed, njeftoj robët e mi që ata të më luten mua. Do thot Allahu azza wa jall po na inkurajon që ta lutim Allahun xhelel xhelaluhu, e nëse ju luteni do t'ju përgjigjem. Ai përgjigjet Allahu pjesës të parë lutjes apo kërkesës, këto do ta mësojmë gjithashtu edhe më vonë. Pastaj thot Allahu azza wa jall, ud'u rabbakum tadarran wa khufya. Lutni Zotin ton, lutë Zotin ton, apo lutni në tërësi ju Zotin e ju, në mënyra të caktuara. Qysh po i cek Allahu azza wa jall disa prej kritereve. Lutni Allahun xhelel xhelaluhu në përulje, të nënshtruar, të varfër, edhe nikosisht kriteri i dytë në heshtje. Innehu la yuhibbul mu'tadin, se Allahu nuk i don ata që i teprojnë edhe lutjet, edhe mënyrën e lutjeve, edhe nuk e kanë adresu lutjen si duhet. Pastaj thot Allahu azza wa jall, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Mos bani shkatrim në tokë mas krejt këtyre përmirësimeve që janë bën. Thënë dietarët islam, mas zbritjes së librave dhe dërgimit të pejgamberëve, mas këtyre mesazheve, është përmirësu sistemin tokë, se ky është qëllimi apo esenca e dërgimit të pejgamberëve. Por mas këtyre po thot Allahu azza wa jall, mos ndodhë që të ketë shkatërime. Wad'uhu khawfan wa tama'a. E ju lutni për Allahun e ju, për mas këtyre përmirësimeve që janë të mira që ka thënë Allahu azza wa jall, lutni Allahun duke u friksu edhe duke shpresu në të mirat e Allahut xhelel xhelaluhu që ka dhuruar juve. Inna rahmetallahi qaribun min al-muhsinin, se vërtet mëshira e Allahut është shumë afër bamirësve, atyre që kanë ditë të lutën. Atyre që kur janë lut kanë qenë shumë të pastër, shumë sinqert, edhe do thot gjithsesi se kanë demonstruar mirë artin e lutjes. Pastaj hadithet e pejgamberit alayhis salam janë mëse të shumta. Hadithi i Numan bin Beshirit radhiyallahu anhu është mëse i njohur në mesin ton ku pejgamberi sa ka thonë, "Ed-du'a huwa al-ibada." Duaja, lutja, kjo është ibadeti. Thonë dietarët islam apo hadithologët kur e komentojnë këtë hadith në mënyrë specifikune, përveç tjerave nxjerrin në këtë dobi. Se pejgamberi alayhis salam kur i ka specifiku disa prej llojeve të adhurimeve, jep me kuptuar që ky adhurim ka peshë të mëdha te Allahu azza wa jall. Prandaj dhe janë shtyllat e islamit, shtyllat e besimit, edhe pse ka shumë çështje tjera që i stimulojnë ato. E këtu e ka specifiku pejgamberi sa lutjen apo duan se ka tratman të veçantë të Zotit xhelle xhelalu. Pastaj Buhariu transmeton ku pejgamberi sa ka thonë, "Leysa shay'un akramu 'inda Allah ta'ala min ad-du'a." Nuk ka diçka më fisnike, më e ndershme te Allahu se sa lutja. Edhe kjo e forcon thonin e parë. Edhe thonja e dytë, hadithi i dytë e specifikon dhe e fuqizon hadithin e parë. Nuk ka diçka më të respektueshme, nuk do të thotë që kjo është më e rëndësishme se sa namazi, zakati, haxhi, agjërimi kështu me radhë. Mirë pa e ka specifiku pejgamberi sa çysh edhe ka qenë traditë e pejgamberit sa kur ka dashta e veçoj një adhurim e ka veçuar këtë mënyrë, jo për faktin se është i vetmi, por për faktin se merr pjesë në mesin atyre adhurimeve që i don Zoti xhelel xhelalu. Pastaj Salman al-Farisi transmeton ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, "Inna rabbakum tebaraka wa ta'ala hayyun karim." Zoti juaj i madhruar është ai që turprohet dhe është shumë fisnik. Yastahyi min ibadihi, turprohet prej robëve të tij. Kur ata i ngrihin durr, e lusin Zotin xhelel xhelaluhu, e Allahu turprohet t'ia kthejë atyre të zbrazura. Edhe ky hadith jep me kuptues që duaja të ndëruar vëllazër, lutja ka peshë të madhe të Zotit xhelel xhelaluhu. Prandaj, këtu e shfrytëzojmë rastin, ti inkurajojmë krejt musliman, krejt besimtar që pse lutja nuk po kërkon prej neve sakrificë, pse lutja nuk po kërkon diçka të veçantë prej neve, nuk është e pavlefshme te Allahu. Ka shumë vlerë të madhe. Ky është rahmeti i Allahut.
Kjo është drejtësia e Allahut xhela xhelalu. Se është një diçka shumë e thjeshtë, shumë modeste, shumë pak kohë kërkon, shumë pak investim don, mirë po shumë e madhe te Zoti xhela xhelalu. Mirë po gjithsesi do të jetë, do thotë në vijën çështë kërkon Allahu xhela xhelalu. Lutja është armë e besimtarit. Truni i adhurimit është arma më e fuqishme e besimtarit, që e pengon të keqen, e pengon belan, i pengon caktimet të cilat i ka parapas Zoti xhela xhelalu, ose për të mos ndodhur, ose i shtyn, ose i dobëson ato. Kjo është lutja. Këto janë ato mirësi që Allahu xhela xhelalu i ka parapas, andaj lutja me të keqen ose me përcaktimin e Zotit xhela xhelalu i ka 3 pozicione. Lutja, doaja që e bën besimtari, ka shi Allahu xhela xhelalu me përcaktimin e Allahut subhanahu wa taala, me belat që i ka parapa Allahu subhanahu wa taala ose musibetet, fatkeqësit, i ka 3 pozicione. Nëse lutja është më e fortë se sa belaja, lutja pengon atë. Nëse lutja është fjala tash, lutsi është para përgatit mirë. Lutsi e ka para përgatit terrenin mirë. E ka mësu mirë mjeshtrien, edhe din që shme ju lut, Allahu xhela xhelaluhu është më e fortë se sa belaja, fatkeqësia, musibeti që na nuk e dim çfarë angu ka, lutja e munate. Në 2, do thot është çështja e pozicioni 2. Nëse belaja është më e fortë se sa lutja, nëse fatkeqësia është më e fortë se sa lutja, belaja tani ja mundson për shkak të lutjes që po bëhet që ta e forcon besimtarin. Por edhe lutja, edhe nëse është më e dobët, prap ka për të ndihmuar me dalë prej krizës. Dhe pozicioni 3 është kur ato të dyja forcohen, bëhen bashkë, edhe mundohen ta kalojnë ose ta mujnë në tjetrën, lutsi del me fitim. Kështu ka thonë Ibn Qayyim el-Jauzi kur ka folur në këtë çështje ose në këtë pikë në librin e tij El-Jawab el-Kafi, përgjigje e mjaftueshme. Kështu thotë është pozicioni i lutjes me musibetin. Prandaj të nderuar vëllezër, gjithsesi ne jemi të premtuar se do të na ndodhin fatkeqësi, do të testohemi, se kështu është edhe natyra e gjërave të vlefshme. Na themi kështu. Natyra edhe në jetën tonë përditshme, por edhe me ekzistimin e shoqërive ose me koordinimin e projekteve, programeve, janë testu njerëzit. U janë testu mjeshtritë e tyre. Por me ditë që dikush është mjeshtër, por me ditë që dikush është kuadër, duhet të testohet. Po flasmi në aktualitetin tonë, kohën që po jetojmë na. Qysh ka mundësi një institucion, një shkollë, një profesor për me ditë se cili nxënës është më i miri. Do thot para të arsye janë kriteret, para të arsye janë provimet. Pra, edhe pse provimi i tillë nuk krahasohet, do thot me ato çka ne dëshirojmë, ne po të sjellim këtu shembuj e jo krahasim. Allahu t'i takon shembulltyra më e lartë. Mirë po, Allahu xhela xhelalu gjithashtu na ka premtuar se do të testoheni për me ditë se çu shikini hesapet e juja, pra raportet e juja me Allahun xhela xhelalu. Prandaj, edhe te çështja e lutjes është një lloj testimi. A do dalim fitues apo në lutje? A do t'i kalojmë krizat përmes lutjes? Kjo varet varësisht prej bagazhit të lutësit që i ka përgatitur më herë. Për shkak të vlerës së lutjes dhe peshës së madhe tek Zoti xhela xhelaluhu, gjithsesi se na intereson se për gjërat e mëdha ka kushte, ka sharte. Andaj edhe lutja ka sharte, ka kushte që ne do t'i përmendim disa prej këtyre kushteve, gjithsesi të njohura tek ne, por inshallah janë stimuluese që edhe me tutje ta vazhdojmë këtë rrugë edhe të forcohemi më tepër. Prej kushteve më esenciale të duas, të lutjes, kur do me bë dua, është qelsi i të gjitha të mirave, sinqeriteti. Sikur që e dini se çdo kun, kur themi çdo kun, në çdo vepër që afrohemi te Allahu xhela xhelalu, ky çels në vite. Çështja një realitet shumë i rëndësishëm, apo faktikisht është fjala për sinqeritetin. Allahu xhela xhelalu për këtë ka folur shumë. Mirë, por ne do t'i specifikojmë disa argumente që flasin mbi sinqeritetin gjatë lutjes, se ne duam që të afrohemi te Zoti xhela xhelalu. Kërkesën tonë, apo ankesën tonë, apo çështjen tonë, apo veprën tonë që duam të afrohemi te Zoti xhela xhelalu, duam që më mirë ta rregullojmë. Duam që Allah na përgjigjen te.
E Allahu xhelle xhelalu ka parapar rregulla që ne duhet t'i plotësojmë ato kritera, ato kushte që na pranohet lutja. Për atë arsye Allahu azza wa jalla thotë kështu: "Wad'uuhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'uddun." Lutni Allahun xhelle xhelaluhu qysh? Duke qenë të sinqert. Pra lutni Allahun xhelle xhelaluhu duke qenë gjatë lutjes së juaj të sinqert. Pse kështu? Se ashtu qysh ka fillu Allahu xhelle xhelaluhu. Pra ashtu siç ka fillu Allahu azza wa jalla. Fillimin e krijimit juaj do t'i ktheheni Allahu subhanahu wa taala. Pra, nga ky citat nxjerrim se Allahu azza wa jall në mënyrë të përgjithshme ka kërkuar prej secilit prej neve ta elusim Allahun azza wa jall, por duke qenë të sinqert. Pastaj thotë: "Ud'u rabbakum tadarran wa khufya, innahu la yuhibbul mu'tadin." Siç e thekëm citatin më herët, luteni Zotin e juaj, duke qenë përulur te Zoti xhelle xhelaluhu, duke qenë nënshtruar te Zoti xhelle xhelaluhu, e thon dietarët e Islam, përulja dhe nënshtrimi i përket sinqeritetit. Se ata të cilët nuk kanë sinqeritet, nuk pranojnë edhe ta e bojnë përuljen ndaj Zotit xhelle xhelalu. Kurse Muhamedi alayhis salam thotë kështu: "Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba." Luteni Allahun duke qenë të bindur në përgjigje. Pra, edhe pse ky hadith është argument për pikën tonë, për kushtin e parë, që jep të kuptuar se luteni Allahun të sinqert. Luteni Allahun t'jeni të bindur në përgjigje, që jep të kuptuar se na t'jeni të sinqert në lutjen tonë, jo vetëm t'i ngrejmë durr, jo vetëm ta parashtrojmë kërkesën, por t'jemi të bindur se Allahu përgjigjet sepse kemi plotësuar kushtet që i kërkon Allahu xhelle xhelaluhu. Wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'a min qalbin ghafilin la. Edhe dinë mirë se Allahu xhelle xhelaluhu nuk i përgjigjet atyre lutjeve të cilët janë të pakujdesshëm edhe janë të dhënë mbasjetës së kësaj bote. Që e me kuptu se i kanë hup do thot beneficionet që Allahu xhelle xhelaluhu i kërkon. Këto janë pak shembuj apo pak argumente. Do të sjellim disa shembuj praktik prej atyre që kanë qenë të sinqertë që i ka përshkruar historia islame se u është përgjigj Allahu azza wa jalla lutjeve të tyre. Po e përcjelli apo po e ceki rastin e parë, rastin e Omer bin Abdul Azizit. Allahu qoftë i kënaqur me të dhe pas të mëshiruar. Tregohet se gjatë jetës së tij transmetuesi i cili e përcjell këtë tregim thotë: ka qenë Omer bin Abdul Azizi duke ecë gjatë rrugës. Edhe po e ndëgjon një lutje prej një lutësit, i cili e kishte mbush grushtin e tij, dorën e tij me guraleca. Edhe po thotë: o Zot, mundsa më mu të më martosh me hyria të xhenetit. Kur e kanë dëgjuar këto Omer bin Abdul Azizi, ja ka tërheq vëmendjen e tij. Edhe e kam kthyet kokën për ta shiqur se çysh është e lut Zotin. Kur e pash ky polun me guraleca, i thash: nuk takon ty kjo. Nuk është kjo formë lutjes, por kur ta lutsh Allahun, lut Allahun të sinqert. Pra lutjo Allah në mënyrë direkte, pra ngriti durët e tua dhe t'jesh i sinqert. Transmetohet se gjatë kohës së Imam Ahmedit, Allah e pas të mëshiru, një prej rasteve se si ja ka mundësua Allahu xhelle xhelalu duke qenë gjallë që t'i pranohet lutja e tij e kanë vrejt të tjerë. Thuhet se në vendin ku ka jetu Imam Ahmedi ka qenë një plak e shtyrë në moshë. Transmetuesi thotë se ka qenë fjala për nënën time. Dikon rreth 20 viteve e pa lëvizshme. Vazhdimisht duke kryer obligimet e Allahut azza wa jall, edhe duke i lutur Allahut xhelle xhelalu. Një ditë prej ditëve thot transmetuesi i hadithit edhe i biri i kësaj plakës, thot u murdhroi nana që të shkoj te Imam Ahmedi. Edhe ta lus atë që të lutet për mua, që të ma përmirësoj gjendjen. Thot ky transmetuesi kur shkova te Imam Ahmedi, po trokas nder. Edhe duel një person i cili rrinte te dera. Çfarë kërkon? I thash kështu ka dërguar nana që ta porosis Imam Ahmedin të lutet për te se që 20 vite është e paleveshme. Ai më tha, na ken derë të matë moja se sa kjo. Edhe në mënyrë sikur unë dëgjova ai irritun. Pas pak dul një plak tjetër. Edhe më tha, unë ja përcolla mesazhin Imam Ahmedit. Edhe heca. Kur kam shku te shtëpia, kam tërkit në derë. Te shtëpia vet tash po tregon. Te nana është kthym, ja kthy përgjigje. Kur e kom po nanën te dera. Mas 20 viteve që nuk ka mujt me uçu prej venit, e kom po nanën më ka qenë dera. Do të thotë me kuptuar të ndërror dozë se njerëzve të sinqert u është përgjigj Allahu xhelle xhelalu. Pastaj transmetohet prej Abdullah ibn Mubarak, Allahu pas mëshiru, se në një prej mezhliseve të tija ku ka marrë ligjërata, ka kalu
Një Hasan bin Ismail edhe po pyet Abdullah ibn Mubarak, kush është ky? Po i thon ky është i krishterë. Abdullah ibn Mubarak po e bën lutje. Po thot, o Zot, mundsoj ata e pranojnë Islamin. Nuk ka shku të transmetuar si shumë kohë, ja kemi thënë lajmin ibn Mubarakut se u bë musliman ai personi që lutet për të. Pra të nderuar vëllezër, këto janë pak shembuj se Allahu xhalla xhelaluhu i përgjigjet lutjes së lutësit, por kërkohet që ai të jetë i sinqert. Andaj këta pak shembuj na motivojnë neve se edhe në kohën tonë ka të tillë që Allahu xhalla xhelaluhu u përgjigjet lutjeve të tyre. Në dy prej kushteve, ndjekja rrugës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë rast këtu synojmë sikurse në këtë vepra të tjera që është kushti i dytë i pranimit çdo vepre, synojmë që kur ta bëjmë lutjen, që she ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke qenë të bindur se Allahu xhalla xhelalu është i gjithfuqishëm. Krejt ato çka po kërkojmë na është i mundshëm me bë. Me lut Allahun që she ka lut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke falendëruar Allahun. Duke filluar gjithashtu me çu salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke pas zemrën afër, duke e shpreh devotshmërinë edhe nënçmimin edhe varfërinë pranë Allahut xhalla xhelaluhu. Sepse transmeton pejgamberi alayhis salam thot Allahu azza wa jalla në hadith qudsi. Qysh hadithi është më së njohur. O robët e mi, nëse krejt të parë e juve edhe të fundit e juve, krejt insanët, njerëzit edhe gjinët, të bën së bashku, edhe lutet secili prej tyre me lutjen e tyre, unë jam i gatshëm të përgjigjem lutjes së tyre secilit veç e veç, edhe asgjë nuk paksohet prej asaj që e kam unë, saqë a paksohet nëse litari futet në det. A ka mundësi të merr diçka prej ujit të tij? Aq lutja krejt juve që ka një insan, njerëz edhe gjin. Kjo të ndëror vëllezër ne me kuptu për mëshirën e madhe të Allahut xhela xhelalu, fuqinë e tij, rahmetin e tij, edhe do thot disponimin e Allahut azza wa jall për të përgjigjur lutjeve të njerëzve, por a janë ata të gatshëm. E treta, besimi plot në Allahun dhe bindje në përgjigje. Gjithashtu është një kriter shumë i rëndësishëm të ndëruar vëllezër, që e ceka më herët, por kjo është edhe kusht, edhe kriter, edhe rregull, që kur ta lutim Allahun xhela xhelalu, të jemi bindur përgjigje që Allah azza wa jall përgjigjet, sepse kemi plotësuar kriteret që Allah azza wa jall i kërkon. Andaj, sikur që e ceka argumentet deri me këtu, i përshtaten edhe këtij kriteri apo këtij argumenti që dietarët islam e kanë nxjerrë. Nën katër, lutja të jetë me vëmendje, me përkushtim, me përulësi dhe me zë mesatar. Edhe këto janë prej kushteve dhe kritereve të lutjes, që besimtari kur ta lut Allahun xhela xhelalu, ta e shpreh varfërinë e tij pranë Zotit xhela xhelalu. Ta e dinë se me ka po ballafaqohet. Ta e dinë se kujt po i lutet. Andaj të nderuar vëllezër, po e ceki nga jeta jonë praktike. Kur i destinojmë ose kur i adresojmë lutjet tona në jetën tonë përditshme, një lutje, po dojmë bën por me kërku vend pune. Jo vetëm që me javë derisa ti përpilojmë fjalë për fjalë, por besa tash është bëu art në kohën tonë me çutën një avokat me këshirëse, a ja kom qillu apo s'ja kom qillu? A i pëlqen personit që pja adresoj apo jo? Edhe shpesh ndodh që pa përgjigje. Prandaj, nëse kështu është për jetën tonë përditshme, gjithsesi se do të jemi më modest edhe më të vëmendshëm kur i drejtohemi Allahut xhella xhelaluhu. Thot Allah azza wa jall: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufifa." Lutet i Zotin ton në vetveten ton. Kur ta përkujtosh Allahun azza wa jall, përkujtoje me përkushtim edhe duke pas frikë Allahun azza wa jall. Wa dun al-jahri min al-qawl bil-ghudu wal-asal. Duke mos e ngrit zërin, luteni vazhdimisht përkujtoj Allahun mëngjes edhe mbrëmje. Wala takum min al-ghafilin, edhe mos të jesh prej atyre që janë të pakujdesshëm. Mos të jesh prej atyre që faktikisht i luten Allahut azza wa jall, por nuk i kanë plotësuar kriteret që i kërkon Allahu xhela xhelalu. Nën pesë, të jetë e zhveshur nga veprat që e ndalojnë pranimin e lutjeve. Kjo është kusht shumë i rëndësishëm të nderuar vëllezër, që do të ndalen pak më tepër te ky kriter ose te ky kusht. Që do thot lutsi kur ti lutet Allahut azza wa jall, ti jetë i zhveshur prej ndalesave që e stopojnë afrimin e lutjes tek Allahu xhela xhelalu. Neve gjithsesi na intereson se cilat janë ato stopime ose ndalesa, ose çka e pengon me afru te Allahu azza wa jall. Mirë, po për shkak kohës së ngushtë ne po i përmendim disa më esenciale. Çështjet më të mëdha, pengesat më të mëdha që pengojnë me ofru lutja tek Allahu azza wa jall është ushqimi dhe pijet e ndaluara, haram, veshmbathja e ndaluar, manipulimi me
veprimit të ndaluar, sikurse që është kollmata, bigjozi, gënjeshtra, edhe në katet në mënyrë të përgjithshme. Krejt këto e pengojnë e ndalojnë që të mërrin lutja tek Allahu Azza wa Jall. Për atë arsye do të jemi të kujdesshëm të nderuar vëllezërse. Qysh ndëshkohet harami, qysh ndikon e ndaluara në jetën e përditshme në shumë çka i pengon edhe lutjet tona. Na pengon ndoshta në momentin më kritik kur jemi ta elusmi Allahun Azza wa Jall na përgjigj në lutjet tona. Prandaj, sa kënaqësi e madhe është me ushqy me halal, se nihesh mirë. Sa kënaqësi e madhe është me vesh halal, se nihesh komod. Sa kënaqësi e madhe është me punu me ligjet e Zotit xhelalu, se nihesh i qetë. E nëse është kështu në jetën e përditshme, kështu është çështja edhe me lutjet. Për atë arsye, e njohur tek gjithë ne është thania e pejgamberit alayhis salam ku thotë, hadithi shumë i gjatë, do të mundona me e përkufizuar me pak fjalë. Allahu është i mirë dhe nuk pranon pas asaj që është e mirë. Pra Allah është i mirë dhe nuk pranon pas asaj që është e mirë, që është e lejune e pasta për jetë Allahu xhelalu. Edhe Allahu xhelalu i ka urdhëruar besimtar me ata që i ka urdhëruar edhe pejgamber. Çka i ka thënë Zoti xhelalu pejgamberëve? Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. O ju pejgamber, do thotë, nëse Allah Azza wa Jall këtë mesazh u drejton pejgamberëve, u drejton njerëzve më të mirë, o ju pejgamber, furnizohuni me ato që janë më të mira, ushqeni prej asaj që është më e mira, që është e lejuar, që e kanë komentuar dietarët islam, edhe punoni vepra të mira, gjithsesi se ky mesazh vlen edhe për neve, sepse mas këtij vjen mesazhi për besimtarët. Ya ayyuhalladhina amanu. O ju besimtar, furnizohuni me ato që ju kemi dhënë prej tokës, prej të mirave të Allahut xhelalu. Ushqeni me të mirat të Zotit xhelalu, thonë dietarët islam, ushqeni prej halalit. E pastaj e vazhdon thonin pejgamberi sa më thotë, është rasti i atij personit, i atij udhëtarit, i cili ka shtektu, i cili ka rrugtu, i cili ka vazhdu rrugën në vështirësi, në vap, në kam, pa ushqim edhe pa ujë, edhe i pluhurosur, edhe i raskapitur i ngrit durët e tij dhe thotë, o Zot, pranoma këtë edhe atë. Thot pejgamberi alayhis salam. Çështja pranon Allahu xhelalu lutjen e tij, kurse ushqimi i tij që ka në stomak është haram. Pijet që i ka pi janë të ndaluara. Është ushqim tërësisht me të ndaluara. Ana yustajabu lahu. Si t'ja pranon Allahu Azza wa Jall lutjen e tij? Pra të nderuar vëllezër, me të vërtetë ky hadith, sikurse të gjitha të tjera janë të rëndësishme, por përderisa po flasim në pika të veçanta, është shumë e rëndësishme të kuptojmë këtë kriter. Prandaj të nderuar vëllezër besimtar, kudo që na dëgjoni, jeni të kujdesshëm në ushqim dhe në pije dhe në veprimet e juaja, sepse tani po i afrohemi edhe një muaj shumë të rëndësishëm që do ta specifikojmë se është muaji i lutjes. Në anën tjetër, përderisa Allahu xhelalu është i mëshirshëm dhe na ka mundsuar që ta adhurojmë atë në forma të ndryshme, me adhurime të ndryshme, gjithsesi që Islami si ligj ka afruar edhe forma, edhe vende për ta lutur Allahun xhelalu. Andaj, përzgjidhja e kohës dhe e vendeve në lutje është një prej kriterëve që duhet ta dinë besimtari se Allahu xhelalu ka specifikuar edhe vende edhe kohën që besimtari duhet të jetë më i përkushtuar e që faktikisht ka premtuar Allahu Azza wa Jall në përgjigje të lutjeve. Pra, përgjigja e lutjeve e përkon edhe këto, edhe për zgjedhjen e vendit, edhe për zgjedhjen e kohës. Janë pra disa vende që Allahu Azza wa Jall i ka specifikuar edhe gjatë qëndrimit tonë në ato vende jemi më afër lutjes. Edhe janë disa kohë që Allahu xhelalu i ka specifikuar që nëse i shfrytëzojmë çato momente jemi më afër lutjes. Ku qëndron fenomeni? Pra, nëse Allah xhelalu ka specifikuar disa vende më ne pranu lutjen, jep me kuptu për vlerën e atij vendi të nderuar vëllezër. Andaj na kalimti po i përmendni disa shembuj praktik se cilat janë disa prej vendeve që nëse na jepet rasti, mos i tej kalojmë të paktën pa shfrytzuar rastin të lutemi Allahut xhelalu. Pra prej vendeve për shembull është çabja. Për faktin se çabja ka tratman të veçantë Allahu xhelalu. Masi ka tratman të veçantë Allahu Azza wa Jall, edhe lutja te është më afër pranimit. Prezantimi në Arafat, edhe në Mina, mas gjujtjes së gurve, të mesëm edhe të fundit që ka qenë traditë pejgamberit sa me lut Allahun Azza wa Jall, janë prej vendeve ku faktikisht i pranon Allahu Azza wa Jall. Qëndrimi jonë në sejdë,
E dënë Allah Azza wa Jall shumë, sepse jemi më afër Allahut, për atë arsye dhe i pranon lutjet tona. Edhe gjatë kohës tonë kur jemi në udhtim, është vend dhe moment për shkak sakrificës edhe të mundit, edhe të lodhjes që pranohet lutja që shtatë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ky i pluhurosur, i lodhur, është vendi, është momenti ta lut Zotin, po çysh me përgjigj tina. Çysh ti përgjigjet Allahu, kurse ky do thotë nuk i plotson kriteret se është ushqim e haram, ka punë ndalune e kështu me radhë. Gjithashtu se ka dhe kohë caktune ku Allah Azza wa Jall i ka specifiku se janë ma të dashurat e Zotit xhel xhelalu. Andaj është mirë vëllezër musliman ta shfrytëzojmë rastin që të paktën disa prej tyre ose të gjitha ose pak prej tyre të shfrytëzojmë momente që ta lutim Allahun Azza wa Jall në to. Në mesin e këtyre kohërave që ka premtu Allahu xhel xhelalu pranim lutjesh është nata e Kadrit. Siç ka ardhur në hadithe të shumta nga pejgamberi alayhis salam se kush ngritet natën e Kadrit, fal namaz edhe lutet me besim të plot, me përkushtueshmëri, duke kërkuar shpërblim prej Allahut Azza wa Jall, i falen mëkatet e tij. Pastaj thellësia e natës. Është vend të ndërruar vëllezër që pranohen lutjet, që ka në hadith që lutja në thellësinë e natës nuk kthehet pranë te Zoti xhel xhelalu. Pastaj lutja mes ezanit dhe ikametit. Pastaj gjatë zbritjes së shiut ose kur bie shi, ka premtuar pejgamberi sa mesin e duave që nuk kthehen është edhe momenti kur bie shi, për shkak se e dim që shi është një prej pasurive të Allahut, e dim që ka qenë traditë e pejgamberit alayhis salam, kur ka ra shi, ka pas qef që del jashtë edhe ta kapin pikat e shiut. Kur është pyet pse, se kjo është ardhur direkt drejt prej Zotit xhel xhelalu. Prandaj është momenti që të ta lutim Allahun xhel xhelalu. Gjithashtu është e rëndësishme edhe është moment që ta lutim Allahun xhel xhelalu në momente të caktuara, çdo thellësi të natës ose ditën e xumë. Qysh ka ardhur hadithet pejgamberit sa që çdo natë është një kohë që Allah Azza wa Jall nuk i kthen lutjet prapa. Në ditën e xumë është një kohë që nuk i kthen Allah lutjet prapa, edhe pse është debatuar shumë për atë kohë se kur është. Pastaj kur personi është i smuar për faktin se është i raskapitur, edhe është momenti tani ta shpreh varfërinë e tij para Allahut, është moment që ta lut Allahun xhel xhelalu. Mirë po, një ndër kohërat që është shumë të rëndësishme, e që tani na jemi në prag të asoj kohe që e lutim Allahun xhel xhelalu që e kanë lutur parët tonë, që ne mundson Allahu xhel xhelalu ta e presim, ta e jetësojmë muajin e Ramazanit. E lutim Allahun Azza wa Jall që ta stimuloj, inkurajoj, na forcon që gjatë këtij muaji të shfrytëzojmë mirësitë e Allahut xhel xhelalu prej momenteve të ndëruar vëllezër besimtar, që Allah Azza wa Jall i pranon lutjet e besimtarëve është edhe agjerimi edhe vetë muaji i Ramazanit. Për agjerimin po i ceki pak disa hadithe e pastaj do ndalemi edhe te vetë agjerimi. Sa përket çështjes së agjerimit në mënyrë të përgjithshme, qoftë gjatë Ramazanit, qoftë jashtë Ramazanit kur besimtari agjeron, ka premtuar Allahu Azza wa Jall përgjigjen e lutjet e besimtarëve. Thot pejgamberi sa, "Thalathu da'awatin la turad." 3 lloj të lutjeve ose 3 persona të cilët e lutin Allahun xhel xhelalu, Allahu Azza wa Jall nuk u kthen prap lutjet e tyre. Da'watul walidi li walidi. Lutja e prindit për fëmijën e tij. Ktu kalimti po shfrytëzoj rastin. Të kujdesshëm shumë të nderuar vëllezër. Të kujdesshëm shumë të nderuar prind. Të kujdesshme shumë të nderuara motra. Për faktin se ma tepër jeni me fëmijë, kujdes ndaj lutjeve. Gjithsesi me adresu lutje për fëmijën e ju, e as se lutje kundra fëmijëve të juaj. Sepse kjo i ndodh prindit për shkak të angazhimit të madh, sidomos nënave, për shkak të angazhimit të madh e të vazhdueshëm me fëmijë, për shkak të lodhjes, edhe për shkak një debalancimi mes saj dhe fëmijët. Kur fëmija është i vogël edhe nuk kupton. Kur fëmija është ende në fazën e formimit, kurse kjo e ka tejkalu fazën e pjekurisë. Edhe për ta shprehë ndinjatën e saj, i thurr lutje kundra fëmijës. Lutja jote pranohet. Andaj kujdes prej këtij momenti. Pastaj në dytë, da'watus saim, edhe lutja e agjeruesit. Ktu ka ardhur në mënyrë globale. Lutja e agjeruesit, qoftë ditëve të bardha, qoftë hanë tajte, qoftë në Ramazan, jashtë Ramazanit, është momenti i pranimit. Wa da'wat el-musafir, edhe lutja e udhëtarit, siç e ceku më herët. Ndërsa në një hadith tjetër thotë, "Thalathatu la turadu da'watuhum." 3 persona nuk ju kthehet lutja prap. Thotë, "Da'watus saimi hina yuftir." Lutja e agjeruesit kur të bën iftar. Pra, në gjatë agjerimit, prej kohës kur pengohemi prej ushqimit, prej agimit sakt,
deri në perëndim të diellit është kohë e lutjes. Mirë, po hadithi i dytë specifikon pak kur jemi para iftarit. Edhe kjo është një moment i lutjes, pra është mirë që të lutemi. Pastaj, wal imamul adil, edhe imami drejt, prisi drejt, dhe treta da'watul mazlum, edhe lutja atij që po i bëhet e pa drejt, do thotë pranohen këto lutje. Pra është momenti që ta lutim Allahun xhela xhelalu. Në këtë muaj Allahu xhela xhelalu shpreh i gatshëm dhe shumë i afërt me robët e tij. Me qëllim që robët e Allahut xhela xhelalu t'i thithin të mirat e Zotit xhela xhelalu. Fjalën e kemi për muajin e Ramazanit. Të nderuar vëllezër besimtarë. Mbasi që Allahu azza wa xhel ka fol për inkurajim të agjerimit, mbasi që flet për shumë ligje që përkasin agjeruesit, mbasi që na tregon se muaji i Ramazanit është muaj i vlefshëm te Zoti xhela xhelalu, se pikërisht në këtë muaj jo vetëm që e kemi zbrit Kur'anin, por i kemi zbrit edhe libra të tjera të shenjta. Pikërisht në këtë muaj ka përfunduar mesazhi i fundit. Allahu xhela xhelalu ka shpreh gatishmëri më të afërt me robët e tij. Andaj dhe mas krejt këtyre rregullave dhe ligjeve dhe preferencave që flet Allahu xhela xhelalu lidhur me agjerimin dhe agjeruesin, Allahu xhela xhelalu e zbret edhe një citat kuranor për ta inkurajuar edhe më tepër për ta shfrytzuar muajin e Ramazanit edhe agjerimin gjatë Ramazanit, por edhe jashtë Ramazanit. Thot Allahu azza wa jall: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." Nëse të pyesin ty, o Muhammed, robët e mi për mua, thuaj që unë jam afër. I afër gjithsesi me dijen e tij, me mëshirën e tij, por gjithsesi edhe komenti tjetër i afër ndaj përgjigjes së lutjeve të lutjeve që i bajnë ata gjatë agjerimit të tyre. Pra, dietarët islam thonë, po nalmi këtë pjesën e parë të këtij citati, ku Allah azza wa jall po thotë, nëse të pyesin ty robët e mi për mua se çysh është gjendja tani në Ramazan, gjithsesi se më i afër me ta, për shkak të sakrificës të madhe, për shkak të vlerës të madhe të agjerimit që është, Allahu xhela xhelalu të nderuar vëllezër, është i afërt me robët e tij që t'u pranoj kërkesat e tyre që i kanë dhe i parashtrojnë. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Unë u plotësoj lutjet e lutësve kur ata më lutën. Kur e kanë komentuar dietarët e Islam, këtu e kanë futur çelësin e parë që përmena, nëse ata janë të sinqertë gjatë agjerimit të tyre, nëse nuk marrin pjesë në mesin e atyre që ka thonë pejgamberi sa. Ka shumë që janë prej agjeruesve, po asgjë spritet për agjerimin e tyre pas etjes së dhurisë. Të tillët lutën, por lutjet e tyre janë të zbehura. Pra, pjesa e dytë e citatit po thotë, tregoj atyre që unë jam shumë afër, rregulloni punët e juaja. Afroni ashtu siç duhet me afru. Pra, mjeshtroni mirë lutjen se unë jam afër lutjes së juaj. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Pra, ata le të kërkojnë prej meje. Ata le të më dorëzohen mua. Ata le të më nështrohen mua dhe le të jenë besimtarë të sinqertë nëse dëshirojnë që të jenë të udhëzuar. Pra thon dietarët islam se udhëzimi përket me besim edhe njëkohësisht me nënshtrim ndaj ligjit të Zotit. E nëse na jemi besimtarë të mirë dhe të nënshtruar ndaj Zotit xhella xhelaluhu, gjithsesi se jemi afër Allahut subhanahu wa taala, e Allahu po shpreh gatishmëri për pranim të lutjeve. Ka mundësi që Allahu t'i përgjigjet lutjes, por se nuk i përgjigjet çështjes apo kërkesës së personit që i lutet. Pra, thonë dietarët islam, siç e theka në fillim të ligjëratës me këtë, po e përmbyllim këtë ligjërat, ndodh që kur robi i Allahut, kur besimtari i lutet Zotit xhela xhelaluhu, Allahu xhela xhelaluhu ja pranon lutjen e tij si tërësi, por nuk i përgjigjet kërkesës së tij ose meselës së tij në veçantë. Para po sjelli shembull e jo krahasim. Sikurse ndodhen në jetën e përditshme, për një vend pune. Për një vend pune kërkohen kushte, dokumentacione të veçanta. I ke plotësuar që të gjitha ato këto janë një pjesë e punës. Pjesa e dytë është me hinë rënd me ti pranu lutjet, me ta pranu kërkesën. Kur është pranu kërkesa prej një grupit të atyre punëmarrësve, a ka përfunduar çdo sen? Jo, nuk ka përfunduar çdo sen. Është edhe momenti atë përgjigjen apo nuk përgjigjen. Pra, kjo është një shembull, Allahut i takon shembulltyra më e lartë. Se thon dietarët islam, e jona është me lut Allahun xhela xhelalu. Ndërsa ana përgjigjet Allahu në mënyrë të veçantë kërkesën tonë, kjo ndodh që nuk përgjigjet Allahu azza wa jall. E pse nuk përgjigjet Allahu xhela xhelalu? Dietarët islam kanë nxjerr
tri çështje ose janë tri fenomene, tri urësi që ndodh që Allahu xhalla xhelaluhu ja shtyn për me vonë kërkesën e lutjes. Fillimisht ndodh që Allahu azza wa jall nuk i përgjigjet çështjes së veçantë që e ke specifikuar gjatë lutjes për faktin që ta shtyn më vonë që ti ta vazhdosh edhe më tepër me lutje, me përkushtim te Zoti xhalla xhelaluhu. Pra, e ke lutë Allahun azza wa jall, e ke specifikuar diçka të veçantë. Nuk tu ka përgjigj Allahu azza wa jall, këtu ka fenomen, pra ka urtësi që ti edhe me tu më tepër ti lutesh Allah. Pse kështu? Se më herët tham pas ka pas të tillë, kur përmend tri kategoritë njerëzve në fillim, tham që ka prej atyre që në fillim e kanë lutur Allahun, ju ka përgjigj Allah dhe e kanë harruar Allahun. E Allah azza wa jall nëse ty nuk tu ka përgjigj në çështjen e veçantë, di që ta don të mirë. Për dy sene. Në një që faktikisht të shtohet besimi ty, se na sa më shumë e lusme Allahun, na shtohet besimi. Në dy, fitosh sevap sa më shumë. Se sa më shumë ti lutesh Allahut, ngritesh te Allahu xhelal. Dhe në dy, ndodhet që e shtyn Allahu azza wa jall lutjen tone për të përgjigjur në ahiret. E të nderuar vëllezër, ti jemi të sinqert, se edhe nëse Allahu na përgjigjet lutjen tonë që mund të jetë shumë reale, shumë e dobishme për neve, a është më e dobishme në këtë botë apo në botën tjetër? Gjithsesi se edhe nëse na përgjigjet Allahu, Allahu e din fenomenin, na e falenderojmë Allahun. Por nëse nuk na ka përgjigj Allahu, dihet që përgjigja është më e mirë në ahiret. Dhe në tretë, ndodhet që Allahu e shtyn lutjen e lutësit që përmes mos përgjigjes ta e pengojnë një të keqe që ka pas me të ndodhur. Andaj, në të gjitha kohët, në të gjitha mënyrat ne jemi në fitim, se vetëm pse kemi lutur Allahun jemi afruar te Allahu. Kemi treguar gatishmëri se ky është Zoti ynë. Ky është ai i cili na ka krijuar. Ky e pranon lutjen dhe adhurimin dhe nënshtrimin dhe varfërinë pranë tij. Edhe nëse na është përgjigj Allahu azza wa jall, prapë falenderojmë se Allahu na është përgjigj, se i kemi plotësuar kushtet, por me shpresë që ta vazhdojmë adhurimin prapë. Por nëse Allahu xhalla xhalla nuk është përgjigj, gjithsesi se ato musibete dhe fatkeqësi që kanë pas për të ndodhur, shkak është lutja që nuk është përgjigj. Prandaj ka shumë kritere të tjera të nderuar vëllezër që meriton kjo pjesë e adhurimit të mësohen dhe studiohen, mirë po dha Zoti xhalla xhelalu që takimet tona të tjera ti specifikojmë edhe çështjet e tjera, na e lutim Zotin xhalla xhelalu që të na bën prej atyre që e lutin Allahun azza wa jall shumë, që gjatë lutjeve të tyre janë të sinqertë. Ta e njohin mirë artin e lutjes dhe ta e mjeshtrojnë mirë lutjen e tyre, të i plotësojnë konditat dhe lutim Zotin xhalla xhelaluhu që të na përgjigjet ashtu siç ai din më së miri. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على رسول محمد وعلى آله وسلم.